Plani operacion stop informalitetit po jep frytet e veta edhe pse veri listohet në tërqarqet me problematike sa i përket shkallës o informalitetit. Gjet një inspektimi në plajën e shëngjinit, nëmër 2, financave dhe Ekonomisë, Dajna Sorensen, thot se janë njëmi pun marës të futur në skemën e sigurimeve. Se bashku me kërë inspektorin e inspektoratit të punës, Arben Seferi, gjatë të inspektimi ata bën publike dhe rezultatet e grupeve operacionale në tëren, vetëm në sektorin e hotelleri i turizmit janë inspektuar 1470 subjekte, nga të cilat rreth 30%, pra 495 subjekte kanë rezultuar me probleme me punonjës informal. Ne jemi në Shëngjin, në kuadrë të planit operacional, stop informalitetit, ku kemi të angazhuar qoft administratën e inspektoriatit të punës, ashtu edhe administratën të atimore. Përsa i përket inspektoriatit të punës, inspektorët kanë që në teren dhe vetëm në sektorin e hoteleri turizmit, janë rrëth 1470 subjekte, të cilat janë inspektuar, rrëth 30% e këture subjekteve, 495 subjekte, ka rezultuar me me problematika, me punonjës informal. Biznesin në vetë vete ka filluar të ketë një lojnë dërgjëjshimi, por gjithashtu ka qenë edhe shumë bashkëpunuas. Kjo falë qasës që ka pasur uh, inspektoriati, ku sunimi nuk është absolutisht gjobitja e biznesit, por në ratë parë është uh, ndërgjëjshimi i biznesit uh, dhe sigurimi që të gjitha të personat të cilët janë t identifikuar si informal, uh, formalizimi uh, i tyre. Inspektorati punës ka të atashuar në gjithë vim bregdetare dhe 30 grupe inspektimi. Evidentimi informalitetit është një proces që do të vazhdoj, deri në ndërgjesimin e plot të punë martëve dhe të punë dhëndzve. Ne kemi bërë një progres mjafë pozitiv në mënyrën se si silemi, për faktin se qëlimin vetë nuk është penalizimi biznesit, por është formalizimi ti dhe formalizimi ti në këto momente po bëhet pak kosto shtes ka në biznesit. Fokusi i punës në këtë periud për inspektoratin e punës nuk është vetëm sektori hoteleri turizmit, por edhe karburantet të gjitha produktet e aksizës, si dhe industria ndërtimit me qëllim identifikimin e punojnësve të paregjistruar në skemin e sigurimeve shëqërore dhe shëndëtsore.